mic, do dehemi sante të dy. Ti deho për mua, unë do të dehem për ty. Por ti as nuk më nje, e zdia ja vlen të pish për mua. Shumica dehen për gratë, po kush i nje gratë? Unë e desha shumë timën, edhe tani more e dua. Këtë të premte në emisionin në mbrëmje me Agim Poshkën, i ftuarin është aktori i njohur shqiptar Bajrush Mjaku, i cili flet për jetën e tij artistike të mbushur me suksese, çmime dhe udhëtime. Duke numëruar një sër çmime ndërkombëtare, megjithatë pranon që familja me nipërit dhe mbesat e tij janë trofet më të vlefshme në jetën e tij. Të vlesh shumë më shumë se sa gjitha çmimet bashkë. Po, ta mermenje, kjo është jeta në fakt. Në pjesën e dytë, të ftuar janë këngëtari Bekim Dehari dhe grupi Sefaja, për të cilën e kishim një surprizë, një djalë i vogël që luante me çifteli. Ky është djalë 7 vjeçar i këngëtarit Bekim Dehari. Surpriza ishte aq e papritur sa Bekimi më pas haroi edhe cilën këngë duhej ta këndoj. Edhe një këngë e një... Ja, se di që tashtë jam rrëpër. Në ndishin në një mbrëmje me diskutime rreth teatrit, muzikës autoktone shqiptare, e shoqëruar me pak sport dhe zbavitje. E premte ora 21:30 në TV21 në Maqedoninë.